Unë kërë kam qeni vogël, sa ju, ka qeni tregim shumë i bugur në tekstet shkollore, unë shpesoj tjetë akoma, porosia e fundit, amaneti i fundit i Skënderbeut. Skënderbeu ishte me i forti në ata? Po, pa dushime Skënderbeu ishte me i forti, por aji para se të vdiste, i la një amanet, një porosi shqiptarve, i mblodhi gjithë komandantët e ti më të fort, dhe i tha, kush mund të më tregoj forcën e ti duke thyrë këto tuf me thupra, ajde pak, me qenë se ti ishe me i forti, apo jo? Ja, do i mbash, so do i të i thyesh. I provuan me radhë gjithë princat e ti, dhe nuk i thyen dot. Pasa i ftoj dy djemë, dhe këtë regimi ka qenë një djalë, po ajde, afroni pak. Ja, t'ju e tregoj të treve, t'ju apë nga një shkopi. Ja. Hajde, do t'a thyrës e ti. Provoni tani, i thyrën i dot. Ja, shikoni sa le. Pra kjo ishe porosia e fundit e Skënderbeut për qizë shqita. Në qovë se ato do qëndronin të vequar, do thyreshin e, do bëshin copa-copa. Në qovë se do qëndronin bashk, asë njëri nuk do i thyrën të dot. Kusë ishte më i forti Skënderbeut? Më i forti është aji që është i bashkuar, bashkimi bën fuqin. Dhe kjo është mesajji i provës që i bëri Skënderbeut gjithë princave shqiptarë. Që të bashkëpunojnë të gjithë? Pa tjetër. Qofse do luash bashk, si skuadrën, qofse do jesh i bashkuar, mund të triumfosh, qofse do jesh i veçuar, normalisht do thyesh.